për në trojët e Iliridës. Nuk mund të mungonin edhe trimat nga Kaçaniku. Në mesin e tyre ishte edhe luftëtari ditëve të para Avni Zharku. Me një poezi kushtuar trimit Avni Zharku e ftoi para jush Kanita Ferrën të prezentohet. Kur barbari sërb shtroi sofrën e gjakut, Çelësi i liris ishe tjo Avni Zharku. Kun këtë tokë thirën tri shkronjat, një kushtrim po vije nga malet. Mbi këtë qjellë fluturojnë shqiponjat, në luft bashkuar gjithë shqiptarët. Në këto troje Dardanis kanë shkelë shumë thembra gjaksorësh. Edhe këtu në Karadak, mbi këto troje të sul hodlës, Avni Zharku mbalë të armikut dhe shur këmishën e përjetësis. Vjen slupçan prej Kaçanikut ky djalë zot i liris. Në këto troje të Karadakut flak shkre pushka e Avni Zharkut, trimi flet me gjuhën e zjarit, me e këthy borgjin i smet jasharit. Se këtu shqipet me plisa në kok, kan vendos me mbrojt këtok. Bashk me trimat e Komonovës ja kanë zjerë gjumin Evropës. Zëri trima po na thërret, mos më shkel mbi amanet. Në këto troje kur për jet, s'na kan mund as kral as mbret. Në slupçan na keni lan, në slupçan na keni gjet. Lavdi dëshmorëve për jetë.